I nderuar zotë kryeministër, nderuar zonja deputete, dashur kolegë ministra, miqë të ftuar, zonja e zotrin ambasador, konsul përgjithshëm. Rëndon falënderimet bëhen në fund një fjale, por do t'i shpreh krye kësaj hyrje të shkurtër. Përfitoj nga rasti të falënderoj kryeministrin Edi Rama për pranimin sot në këtu, konferencën tonë, dhe vëmendjen që i ka kushtuar dhe vazhdon të kushtojë diplomacisë, punës dhe dinamikës politikës tonë të jashtme. Një falënderim të veçantë shkon për zonjën kryeministre dhe kolegën e Slovenia, zonjën Tanja Fajon, mike e mirë e Shqipërisë dhe shqiptarëve, mbështetëse dhe avokate procesit të integrimit evropian Shqipërisë, por dhe të vendeve të rajonit, e cila do të na bashkohet pas pak. E padyshim, mirënjohja shkon edhe për kryetarët e komisioneve parlamentare, gjithë kolegët ministra dhe ata përfaqësues të shoqërisë civile, mediave dhe botës akademike, shqiptarë e miqë të huaj, cilët patën mirësinë të bëhen pjesë e këtij kuvendi treditor, shprehje elokuente e faktit që politika jashtme e vendit tonë dhe zbatuesit e saj nuk janë një sekt i mbyllur e izoluar nga pjesa tjetër e shoqërisë shqiptare, por sot e gjithë ditën një sistem i hapur demokratik. Pa nguruar, mund themi se diplomacia jonë është një organizëm i gjallë, shumë dimensional, i projektuar drejtësarsmes, e cila vepron si pas parimit të endëve komunikuese, jo vetëm me segmentet e tjera të qeverisë dhe të shtetit, por dhe në barë shoqërisë, një ekip i aftë, i drejtuar nga ju, përballoi sfida komplekse të botës ku jetojmë dhe të ofrojë perspektiva. Pse konferenca e ambasadorëve mbahet sot pas 8 vjetësh? Ideja është të ringjallim një traditë dobishme dhe të rikthehemi përvojës për të shkëmbyer mendime dhe bashkëvepruar mes zgjuntyrëve të të njëjtit organizëm, duke së ndërtuar një sinergji të domosdoshme mes tyre. E parë si një moment reflektimi dhe bilancash të punës përbashkët, konferenca duhet të shërbejë si një instrument efektiv se çfarë duhet bëjmë më shumë dhe ç'është më rëndësishme, çfarë duhet bërë më mirë. Sot e ndjitët vazhdim. Dhe kjo konferencë do tjetë një takimi për vitëshëm e nuk do të presim me vite për ta kujtuar si vegim. Vitët e fundit politika jashtme Shqipërisë ka një rritje me rëndësi të pa njora në parë. Këshilli i Sigurimit të OKB-s, kryesi i OSB-s, Këshilli i Drejtave të Njeriut në Gjenevë, Bordi Ekzekutiv i UNESCO-s, Samiti i Vendeve të Evropës që lindore në Ukrainë, Presidenca e Procesit Berlinit e një seri e gjatë nismash rajonale. Lista vetëm do zgjatej, pra ndaj do dalim këtu. Sigurisht, këto arritje jo thjesht e vetëm i kanë dhënë një profil të ri imazhit të vendit në botë, por e kanë bërë diplomacinë gjithnjë më proaktive, çka na shtyn të ndihemi krye lart në punën e veprimtarin ton, por nga ana tjetër edhe më të përgjegjshëm, më të vetëdijshëm dhe më kërkues ndaj vetes. E kjo do të thotë se tani më nuk ka lejohet ta ulim ritmin e punës dhe aq më pak të ngjecim në vend. Dërguar koleg, gjatë këtij viti unë kam mundur mbështetjen tek ju dhe tek përkushtimi juaj për të shërbyer vendit. Pavarësisht se ndonjëherë përballem me era të pafavorshme dhe ngjarje të papritura, mendoj dhe mund të them se kemi ndërmarr veprime reale dhe po ndërtojmë standarde dobishme për veprim kolektiv. Doja të theksoja ndërimin e punës bërë në këto vitet e fundit është multilateralizmi efektiv, cilin edhe pse vend i vogël kemi ditur ta mbrojmë e të bëjmë aktor të rëndësishëm. E megjithatë, kjo nuk mjafton. Pritshmëritë janë të vëlla dhe përkushtimi juaj për të shërbyer vendet e qytetarëve tani duhet i tejkaloj ato. Diplomacia jonë tashmë është veprimtaria e njerëzve me prartë të ndryshme, aftësitë e cilëve janë formësuar jashtë përkatësisë së një trupi të vetëm. Ndaj dhe nisur nga përvoja dhe aftësitë së cilit për jush, nga disa profesione, presim që i të inkorporoni më mirë ato shërbimin tonë të jashtëm, e kështu na mundsoni të kemi një diplomaci më të shkathët, më të aftë, më të fortë. Po ashtu është e rëndësishme që të kombinojmë aftësitë specifike profesionit diplomatit me njohuritë specializuara në fushat tjera, teknologji, media sociale, dhe Ministria e Jashtme do të duhet siguroj një koordinim ndërministror, duke zbatuar sinergji dhe njohuri efektive, por duke marrë qartësisht drejtimin. Sa afërmi, Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme do të ketë një strukturë 3, e cila parazgjithash rreth përmirësoj punën dhe gjithashtu të zhdërvjetësoj dhe intensifikoi marrëdhëniet midis dy gjyqtyrëve kryesore, ministri dhe përfaqësi, cilat në gjykimin tim duhet ushqejnë njëra tjetrën me një energji pa ndërprerje. Fragmentarizmi dhe refraktarizmi duhet i përkasin shkuarës, ashtu si dhe mendësia e ndarjes në gjirin e këtij shërbimi më të privilegjuar dhe me aftësi më të mëdha. Edhe pse nuk bëhet fjalë për një strukturë tren në rehinën e diplomacisë shqiptare,
Akademia Diplomatike e Detyrimisht do të ketë një fytyrë dhe një përmbajtje 3 dhe do të shërbejë si një urë komunikimi e bashkëpunimi mes aktorëve të politikës jashtme dhe shoqërisë civile e botës akademike. Ndërkohë, më shpejt do të kemi edhe një ligj të ri për shërbimin me jashtë. Ky ligj nuk është hartuar thjesht për të shkruar diçka, por të shërbejë frymën së re dhe dinamikës i rrahin të japim punës e veprimtarisë diplomatike në çdo dimension, jashtë dhe brenda vendit, në marrëdhënie dypalëse dhe ato shumëpalëse me organizatat ndërkombëtare e me çdo aktor tjetër. E mbi të gjitha, ligji nuk do të jetë streha e të paaftëve dhe mediokrëve, por do të mbështesë e stimulojë gjithkënd që do të ketë që e do këtë profesion. Dhe është përkushtuar me mishën e shpirt. Ndër shumë të tjera, ligji do të hapë dyert e shërbimit jashtëm për gjithë shqiptarët dhe shqiptarët që punojnë në organizatat ndërkombëtare duke u njohur meritat, punën dhe kontributin. Këtu lejoni ta mbyll të fjalapse dhe të ftoj kryeministrin Edi Rama, për të cilin jam i bindur që keni kryesori dhe dëshirë për ta dëgjuar më gjatë. I lutem për zotin kryeministër. Mirëdita të gjithëve. Jetojmë sot në një kohë të shenjuar nga një transformim historik i Shqipërisë dhe kushto të kundërtën injoron faktet apo më keq akoma lufton me faktet. Si në planin e brendshëm, ato të shtetë ndërtimit demokratik dhe europian të sistemit të institucionet vëndit, në funksion të një zhvillimi qëndrushëm ekonomike social drejt antarësimit në bashkimin europian, ashtu dhe në planin e jashtëm, ato të përcaktimit dhe të konsolidimit të vazhdushëm një roli proaktiv të vëndit në arenën ndërkombëtare, progresi i kësaj kohe, që është një kohë transformimit madh, është i dukshëm dhe është i përshëndetur botërisht. Diplomacia jonë ka hyrë në një dinamik të re, e ka luajtur një rol kyç në zhvillimet transformuese të kësaj kohe, të cilat duhen shtyrë pa dyshim më tutje, edhe për mes diplomacisë, për të përmbushur vizionin e Shqipërisë 2030. Sot Shqipëria negocion antarësimin në Bashkimin Evropian, pas një procesi të jashtëzakonshëm skanimi të gjithë sistemit të organizimit të vendit, skuadra kombëtare e Shqipërisë me të gjitha repartet e saj përgjegjëse për 33 kapituj dhe 3 kritere themelore u vlerësua me notat më pozitive nga partnerët tanë në Bruxelles, ku vëndi mori një vlerësim të qartë për gatishmërin për t'ju përmbajtur legislacionit e standardet të bashkimit Europian në të gjitha fushat, si edhe një hartë po ashtu të qartë hapash dhe veprimesh për ta përmbushur më në fund të ëndër të vjetër kombëtare. Por në ndërkohë, natyra e procesit të negocimit dhe
e ndërveprimit me Bashkimin Evropian është shumë dinamike. Dhe këtu dua të sjell në vëmendje një fakt konkret që lidhet pikërisht me rolin proaktiv të Shqipërisë përmes një diplomacie dinamike në funksion të ndikimit të vetë Bashkimit Evropian për interesat tona të para në një kënd më të gjërë si pjesë e interesit përbashkët rajonal dhe specifikisht dua të flas për hartimin e një politike të re të Bashkimit Evropian përmes një instrumenti të ri financiar dhe zhvillimor për krejt rajonin ton, i cili shkon tani më përtej sistemit të mbështetjes me fondet IPA dhe adreson në mënyrë specifike një nevojë të madhe të Shqipërisë dhe të vendit rajonit për të përmirësuar performancën dhe rritur konvergjencën ekonomike me vendet e Bashkimit Evropian. Duke hapur kështu rrugën që në ndërkohë që ne e negociojmë antarësimin Bashkimit Evropian të mund të integrohemi gradualisht në hapësirën ekonomike dhe në tregun e përbashkët evropian. Kjo është diçka që është e re, është diçka që u krijohet si mundësi vendeve të rajonit tonë dhe është diçka që lidhet pikërisht me sa thash pak më lart, me rolin ton proaktiv dhe me një qasje të re këmbgulëse nga ana jonë për të bërë më të mirë në funksion të interesave tona, duke arritur njëkohësisht argumentojmë përputhjen mes tyre interesave dhe interesave të aleatëve dhe të partnerëve tanë, në këtë rast përkatësisht të Bashkimit Evropian. Plani i ri i rritjes, që është ky instrument, është tani në dorën tonë dhe së bashku me partnerët në Bruxelles, ne jemi në një proces sistemimi të gjithë hapave dhe të gjithë piketave që do të duam të arrim për mes tyre hapave, pikërisht për të rritur në ndërkohë masën e integrimit pa pritur që të bëhemi antar të Bashkimit Evropian. Kjo është arsyeja se pa na kërkuar askush, ne kemi nisur një proces të ri përmes një synimi absolutisht ambicios për të lançuar një dalë të re reformash, duke u organizuar në Kuvendin e Shqipërisë me Komisionin e Posaçëm për Mirëqeverisjen, Sundimin e Ligjit dhe Antikorrupsionin. I solla këto dy shembuj, ka dhe tjerë, për të ilustruar faktin se tani më prej kohësh ne nuk jemi statik në pozicionimin dhe në qasjen ndaj marrëdhënieve tona ndërkombëtare dhe rezultat i qëndrimit
dhe i veprimit vazhdueshëm dinamik është edhe fakti deri përpara disa vitesh i pa imagjinueshëm i marrjes nga Shqipëria të një sër përgjegjësish shumë të rëndësishme në arenën ndërkombëtare, duke nisur nga kryesimi i procesit Berlinit ku arritëm disa rezultate domethënëse në funksion të planit të ri të rritjes, duke vazhduar me samitin e Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor që për herë të parë u mbajt jashtë hapësirës Bashkimit Evropian në Tiranë, dhe më tutje me hapjen e kolegjit të Europës në Tiranë, i cili tani më është një realitet i prekshëm dhe faktikisht viti i parë akademik i kolegjit është në fillimin e tij, pasi është bërë edhe seleksionimi i studentëve nga gjitha vendet e Europës. Kishte një kërkesë shumë më të lartë se sa parashikimi. Më tutje pa harruar atë që Shqipëria bëri në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, dhe këtu e kam të rëndësishme të sjell një shembull për të treguar se sa i rëndësishëm është roli proaktiv i ambasadorëve, shembullin e ambasadorit ton në Kombet e Bashkuara, i cili tani më shërben si ambasador në Bruxelles për të lehtësuar të gjithë ndërveprimin e jashtëzakonshëm që kemi me Bruxellin, dhe fal edhe leadershipit të cilit Shqipëria u shehu shumë respekt, krijoi shumë besim dhe pa diskutim mori një prestigj që nuk e kishte pasur më parë. Dhe pikërisht ky respekt, ky besim, ky prestigj na bën sot që të jemi vendi që do të mikpres liderët e 44 shteteve europiane, nga Britania e Madhe deri në Ukrainë, apo nga Suedia dhe Norvegjia deri në Turqi. Vitin e ardhshëm në samitin e Komunitetit Politik Evropian. Dhe po ashtu, ky respekt, ky besim, ky prestigj dhe roli i një tjetër ambasadori që e sjell këtu si një shembull, jo për ta veçuar nga tjerët, po për të rinovizuar se sa e rëndësishme është për ne që jemi një vend i vogël që të përfaqësohemi me volumin maksimal të ambicies, por edhe të aftësisë për të qenë respektueshëm. Gjë që na jep mundësinë të jemi mikpritës të samitit të NATO-s në vitin 2027. Gjëra këto që ju e dini më mirë se unë, sepse një pjesë e juve ka një eksperiencë shumë të gjatë në detyrën që kryeni, asë nuk mund të imaginoheshin deri disa vite më parë. Që Shqipëria të bëhej një pikë referimi dhe që Shqipërisë t'i besoheshin të tilla role. Dhe aq shumë ka ndryshuar në këtë aspekt raporti i botës me ne, sa që po bëhet natyrshëm edhe jo e lehtë për t'i numëruar të gjitha, sepse mund pa dashje të haroja që
Në ndërkohë kemi pasur edhe kryesimin e OSBE-s, ku fal një tjetër ambasadori që sot është ministri juaj i jashtëm dhe jo rastësisht është kërkuar nga një pjesë e madhe e vendeve të OSBE-s për të kandiduar për rolin e sekretarit të përgjithshëm të OSBE-s, ne kemi pasur një tjetër mundësi të shfrytëzuar, besoj unë, në mënyrë më të mirë, ku përsëri kemi ushqyer respekt, besim, dhe kemi rritur prestigjin e vendit tonë. Dua të them që pa humbur në fjalë dhe në një retorik të rastit, janë tre pika të rëndësishme që na kanë ndihmuar të arrim deri këtu dhe që do të na ndihmojnë të shkojmë shumë më tutje. Së pari është krijimi një vedije të re në përfaqësimin dhe në mbrojtjen e interesave tona kombëtare. Jo se më parë të tjerët apo shumë kush ndër ju që ka shërbyer në mënyrë krejtësisht profesionale dhe apolitike në fushën e marrëdhënieve tona ndërkombëtare, nuk ka qenë i vetëdijshëm për përfaqësimin dhe mbrojtjen e interesave kombëtare. Por jo rastësisht e theksova një vetëdije e re. Mjafton të jesh i vetëdijshëm kur flet me vete apo kur flet për vete, por ka shumë rëndësi të jesh i vetëdijshëm për këtë përfaqësim dhe për këto interesa kur flet me të tjerët. Dhe këtu vi tek pyetja, tek pika tjetër, tek vullneti dhe angazhimi i plot për të rritur kujdesin për shqiptarët jashtë atëveut. Ka shumë për të bërë në këtë drejtim, por shumë gjëra kanë ndryshuar në aspektin e marrëdhënieve të shqiptarëve jashtë atëveut me ambasadat dhe konsulatat tona dhe në tërësi me shërbimet konsulore, si dhe për forcimin aliancave strategjike dhe misive tradicionale. Aliancat tona strategjike janë të qarta si drita e diellit, misit tona tradicionale janë po ashtu të njohura, dhe së treti, ne jemi profilizuar dhe duhet vazhdojmë të forcojmë profilin e partnerve të padyshimt dhe miqve të palëkundur. Dhe natyrisht, duke qenë këtu në këtë pjesë të Evropës që ka një trashëgimi jo të lehtë lëmshit të marrëdhënieve, të historive, të interesave, nuk është gjithmonë e lehtë, pasi fjala vjen, ne jemi miq tradicional të Turqisë dhe të Greqisë, sa për të sjellë një shembull. Dhe për ne, këto janë dy miqësi shumë të rëndësishme. Por në të njëjtën kohë, për ne, është e shkruar e zeza mbi të bardhë qysh në kryetherës në programin tonë qeverisës dhe është bërë pjesë e rendit ditës politikës sonë tjashme, qoftë Turqia, qoftë Greqia, së bashku me Italinë, janë partnerët tanë strategjikë. Ne jemi një vend i vogël dhe vetëdia e përmasës është shumë e rëndësishme për të ruajtur modestinë, por njëkohësisht edhe për të kuptuar në vazhdimësi domosdoshmërinë jetike që ne duhet të rritemi e duhet të fuqizohemi si shtet,
por edhe si kom. E për këtë është po kaq e rëndësishme që ne të ruhemi nga humbja e sensit të përmasës sonë, që në të shkuarën ka quar në eksese të padëshirushme të grandomanive të shoqëruara me daullet e nacionalizmit folklorik dhe i ka kushtuar pastaj Shqipërisë në marrëdhëniet e veta ndërkombëtare, por nga anë tjetër të ruhemi dhe nga kompleksi i inferioritetit për shkak të kësaj përmase, pasi s'kemi asnjë arsye. As për të parën dhe as për të dytën. Por qoftë e para, qoftë e dyta kanë qenë dy ngjyra që në mënyrë të vazhdueshme e kanë përcaktuar dhe e kanë dëmtuar pozicionin tonë ndërkombëtar dhe politikën tonë të jashtme. E për të rritur e për të fuqizuar, e për të vazhduar të ushqejm respekt, të ushqejm besim dhe të rrisim prestigjin tonë, ne duhet të flasim me qartësi dhe me respekt, me aleatët dhe me miqtë tanë, por të pretendojmë të njëjtën qartësi dhe të njëjtin respekt nga aleatët dhe nga miqtë tanë. Kjo është shumë e rëndësishme, e kjo është, besoj unë, edhe një nga arsyet që na ka ndihmuar që sot të gjendemi në një pozicion krejt tjetër, ku në tërësi, kur flitet për Shqipërinë, nuk flitet për një vend me hije apo në hije, dhe ku, kur Shqipëria përmendet në korridoret, apo në zyrat, apo në auditoret e politikës ndërkombëtare, është shumë e qartë që ka një tjetër tingull emri i saj. E dim shumë mirë që të gjithë, 2030 duhet na gjej në gatishmëri plot për të ulur në tryezën e Bashkimit Evropian, si antar të barabartë familjes evropiane. Kjo është ana jonë, kjo është detyra jonë. Dim shumë mirë që ulja në atë tryezë, sa që është një proces i përmbushjes të gjitha kritereve dhe i përmbylljes së gjitha detyrave, është një proces vendimarrje politike. Por çka na takon ne, qoftë në aspektin politik, qoftë në aspektin teknik, është 100% e qartë. Ne duhet jemi gati. Dhe kjo është shumë më e lehtë ta thuash, por është shumë më e vështirë ta bësh, sepse kërkon që gjithçka që kemi bërë deri këtu dhe deri tani, ta konsiderojmë një stad prej nga mund dhe duhet me patjetër të ngjitemi në një nivel të ri. E për këtë arsye, duhet me patjetër që dhe trupi ynë diplomatik të ngjitet në një nivel të ri. Dhe ngjitja në një nivel të ri, sot, unë besoj, është plotësisht e mundur duke shfrytëzuar një eksperiencë shumë të pasur që ka ky komunitet, duke shfrytëzuar shembujt e shkëlqyer që janë përfaqësues të këtij komuniteti dhe patjetër duke shfrytëzuar edhe momentin transformues të Shqipërisë. Sot Shqipëria është magnet. Është një magnet që tërheq vizitorë nga gjithë bota. Vitin e shkuar arritëm të kemi 10 milion turistë. Shifra e këtij viti do të jetë konsiderueshëm më e lartë. Dhe kjo nuk është
një e dhënë në vetvete, por është një e dhënë e cila reflektohet si dhëna tjera në zhvillimin e vendit, në rritjen e ekonomisë dhe të ardhurave, në rritjen e pagave. Sot kemi një pagë mesatare në sektorin publik që është 900 euro. Sot kemi një pagë mesatare në sektorin privat që është ende më e lartë se ajo që thuhet e që është detyra jonë ta nxjerrim të tërën në dritën e një ekonomie të formalizuar. Kemi 10.000 subjekte të reja që bëjnë biznes në Shqipëri, duke u bazuar tek shifrat e gjysmës së parë këtij viti, krahasimisht me gjysmën e parë ditës shkuar. Gati 15.000 punësuar më shumë në 6 muajin e parë të këtij viti. Kemi një rritje të investimeve huaja me 15% vetëm në 3 muajin e parë të vitit. Dhe kemi një interesim të madh për Shqipërinë, jo vetëm në aspektin e turizmit, por edhe në sektorët strategjik të ekonomisë, nga energjia, tek telekomunikacionet, tek transporti, ndërtimi e kështu me radhë. E gjitha këto duhet të na thonë që stadi në cilin gjendemi është plotësisht i favorshëm për të synuar hopin e madh përfundimtar dhe për ta vendosur më në fund flamurin tonë kombëtar në oborrin e Bashkimit Evropian në Bruxelles. E nga anë tjetër, duhet na thonë që është shumë e rëndësishme që atë që kemi diskutuar vijimësisht dhe për të cilën kemi parë disa zhvillime pozitive të pamjaftueshme, ta vendosim shumë më qartë në rendin e ditës së punës së trupit diplomatik, që do thotë rritjen e përmasës ekonomike të diplomacisë sonë. Sepse sot është shumë e lehtë flasësh për Shqipërinë, sot është shumë e lehtë trokasësh dhe të ftosh njerëzit të vinë në Shqipëri, sot është shumë e lehtë të thuash që Shqipëria është e gatshme t'i presë, jo vetëm me bukuritë e saj, por edhe me mundësitë që ju ofron për të investuar këtu. Në fund dua të theksoj që përtej situatës së sotme dhe hartës sotme të ndërveprimeve tona drejt për drejta fal përfaqësive tona diplomatike, ku natyrisht rajoni për ne është gjithmonë më rëndësishëm, e për këtë arsye do të çelim shpejti edhe dyert ambasadës në Bosnjë Hercegovinë, e për këtë arsye kemi përpjekur që të bëjmë zgjedhje sa më të përshtatshme të ambasadorëve në funksion të dinamizimit më tejshëm të marrëdhënieve me rajonin, ku ne jemi shumë të qartë në pozicionin tonë. Ne duam të promovojmë paqen, duam të promovojmë bashkëpunimin, duam të promovojmë rajonin si të tërë, sepse ky është interesi ynë. Ky është interesi ynë kombëtar. Shqipëria, ashtu si dhe vendet tjera të rajonit, është shumë e vogël për të ofruar atë që mund të ofrojë nëse hapësira e saj ekonomike dhe tregtare është një hapësirë e integruar rajonalisht. Kjo është shumë e thjeshtë dhe s'ka nevojë për shkencë për ta kuptuar.
E për këtë arsye na duhet të fuqizojmë sa të mundemi dhe të nxitim sa të mundemi çdo energji që e bën rajonin më bashkëpunues, më paqësor dhe më të ndjeshëm ndaj të ardhmes e më pak të ndjeshëm ndaj të shkuarës. Leximi i të ardhmes me sy të shkuarës është një lexim që ne nuk na takon. Nuk është leximi ynë. Leximi ynë është leximi i të shkuarës me sy të ardhmes. Dhe kjo është qasja dhe kjo është pika kyçe mbi cilën ne ngrejmë të gjitha marrëdhënie dhe ndërveprimet me rajonin. Natyrisht, pastaj e përmenda pak më parë, duhet të bëjmë më shumë me Italinë, duhet të bëjmë më shumë me Turqinë, duhet të bëjmë më shumë me Greqinë. Duhet ta përgëzoj ambasadorin tonë në Athinë për transformimin e jashtëzakonshëm që i ka bërë shërbimit konsullor. Është një shërbim nga më të ngarkuarit për shkak të pranisë madhe të shqiptarëve në Greqi, natyrisht që ka nevojë për përmirësime të mëtejshme, por edhe ai atje në Athinë është një shembull që asgjë nuk mund të jetë jashtë mundësive tona në rast se ne kemi vullnetin dhe kemi edhe angazhimin plot për të kujdesur si duhet për shqiptarët jashtë Ardeut. Ama nga ana tjetër, në aspektin e volumit të investimeve dhe të volumit tregtar, sidomos me Turqinë dhe me Greqinë, ne mund të bëjmë shumë më tepër dhe duhet përpiqemi të bëjmë shumë më tepër para se na takon. Sigurisht që hapësira e Bashkimit Evropian është hapësira më natyrale për marrëdhëniet tona tregtare dhe të biznesit dhe të investimeve kështu me radhë, por mos harrojmë që kemi miq dhe miqësi të mira të cilat në këto vite i kemi forcuar ndjeshëm dhe për cilave ne duhet kërkojmë më shumë rreth para nga vetja me Emiratet e Bashkuara, me Arabin Saudite, me Azerbajxhanin, si janë tre vende që ushqejnë ndjenja miqësore dhe që kanë interes për të forcuar marrëdhëniet me ne, dhe patjetër edhe me Kuwaitin, që është një mik nga kohë më të vjetra për shkaqe historike që i dini, dhe me Katarin. Dhe nga ana tjetër kemi arsye që nësishme jo vetëm për të besuar, por edhe për të investuar në hapjen e dyerve të misioneve tona të reja, qoftë në Indonezi, për të mbuluar gjitha të pellgat atje. Me Indonezinë kemi vendosur një marrëdhënie që ka një potencial shumë të madh dhe mbi të gjitha që ka një interes shumë të madh për ne, ashtu si dhe marrëdhënia në Filipinet, pasi të gjitha vendet e Bashkimit Evropian sot janë duke trukitur në ato dyer për forca të reja pune. Dhe kjo marrëdhënie është shumë e rëndësishme. Radha aty është shumë e gjatë, por duke qenë një vend i vogël, nëse do të arrijmë të kultivojmë si duhet raportet që përcaktojnë në fund fundit edhe shkallën e vëmendjes ndaj vendeve më të vogla, besoj që do të bëjmë kapërcime të radhës. Dhe po ashtu, në Afrikë, jemi krejtësisht të munguar dhe
Unë besoj se është drejtë që të hapim derën e parë në Kenya. Na duhet për shumë arsye, por edhe në mos për tjera, për një arsye të thjesht fare, që është edhe detyra që ne kemi dhe roli që ne kemi për të mbështetur formësimin përfundimtar të subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Këto ishin pak a shumë ato që unë doja të ndaja me ju. E di që kjo konferencë është një konferencë pune ku ka një sër sesionesh dhe diskutimesh të hapura dhe dua ta mbyll fjalën time duke u kërkuar ambasadorëve më me përvojë që të angazhohen plotësisht në nxitjen e një diskutimi në funksion edhe të ligjit të ri të shërbimit tonë të jashtëm, i cili është i domosdoshëm sot në këtë kohë që jetojmë, edhe për faktin që kemi shumë shqiptarë që janë të angazhuar në organizata ndërkombëtare, kemi shumë shqiptarë që janë të angazhuar në botën e marrëdhënieve ndërkombëtare nga rrugë të ndryshme të jetës, qoftë nga rruga e angazhimit drejt për drejt një organizatë, qoftë nga rruga akademike, dhe është e pa drejt që ata të jenë të përjashtuar nga mundësia për të shërbyer në trupën tonë të shërbimit të jashtëm. Shëmbulli i skuadrës krijuar në funksion të antarësisë tonë të përkohshme në Këshillin e Sigurimit është frymëzues. Është frymëzues. Njerëz që erdhën për të shërbyer në një moment historik për diplomacinë tonë, dhe që nuk vinin të gjithë nga eksperienca e trupit diplomatik, por nga eksperienca të tjera në botën e marrëdhënieve ndërkombëtare. Dhe janë asete që ne nuk kemi luksin që t'i lëmë pa provuar që t'i shfrytëzojmë. Pastaj natyrisht secili bën zgjedhjen e vet. Ju faleminderit shumë për vëmendjen dhe durimin, edhe ju uroj një 2 apo 3 ditësh të suksesshëm dhe pres rezultatet e këtyre sesioneve për të vazhduar së bashku punën më tutje. Faleminderit.